idha akhbarta ahadan sirran faqad ahdaita usahman qad yarmika bi yawma. Tha, nëse i tregon një sekretin tan dikujt, ja ke dhuru ati një shigjet, ndoshta me që ata të godet një dit. Nëse i tregon dikujt një fshehtësi, një sekret, ja ke dhuru ati një shigjet, bujnë moj, vlo, ku ti dhënomi më gjunë me ta.